koncert unik. Rjet vjet trena bazi dhe zigzag orkestra. Po gjithë ju që vërra sy ndryshme nuk kishit të zemë në salë të ndryshme koncertin live, mund të bëni këtë me datë tre anë vetëm në Top Channel. Me muzikën unike të ti, për të zbuluar albumin e ri, në një natë me syesh, të mërkurën, ora 21 në Top Channel.